Olá, Matadão, de direita, zdiša Matadão, nuk kem edhe pas që bashkë kërështë. A, është puna që kretë për marrë pjesë në fushatë, e së për marrë në lirë, e qëka? Po edhe për fushatë edhe për shoqë edhe kjo që vijë cila është për momentë, po më duke që nuk i ka numër, ne morë vendime të rëndësishme për shtetin e Kosovës. Po besoj që në tamë në është abatë ma mirë, po si mas dita mirë shqirë të më gjestë, nuk ka shansa që më bëhtu mime këtë qërë. Po unë e komplet jemi shgënjur 500 fyë në atë të jetën Kosovë dhe mund këmë jetuën në Gjermanije, sa në këmë fyktu në atë të jetën, jemi shgënjur komplet me të arriturat që i kanë vohë të njerës dhe rritani dhe mund kanë këshu vetëm për gjepën e vetë. Po tash ma konkretisht tash, a jemi shgënjur në fillimin e punës sësaj përbërje, tash me të kovendit Kosovë? Tash me të kovendit po, gjithësëse dhe mund komplet jemi shgënjur me ta, për shak që nuk janë të këshyrë interesin e popullet, po janë të këshyrë vetëm interesin e vetë personalit. Po në mendoj që andës ka fillu kuvendë, po shtyrën me zvjetët, dhe zvjetët të filloj. Da ma më përmarën pjesë zvjetëje, e s'pa përnojnë kërë që? Sigurisht, po s'ka fillu andë, të shërëm kërë fillon. Po jemi shgjëri me gjitha, se e veç me kuvendë, po me gjitha, se këta të tërsen, nuk janë ka punojnë për vetëm për interesat e vetë, me kundë dikun, po tukëtën që përbijen, e më rapë i pozita dhe të një kuku që ka u bo për neve, hejnë fushatin dalë, se do luft, a kush ku për jetë.